Aleksej Navalny ishte gati të lirohej në një marveshje për shkëmbim të burgosur i shkruvdiq, si pas aleates së ti Maria Pevçik. Ajo tha se lideri opozitës ruse do të shkëmbehej me Vadim Krasikov, një vrasës rus me pages që povua ndonimin e përjetëshëm për vrasje në Gjermani. Dy shtetas Amerikan të mbajtur aktualisht në Rusi do të ishin gjithashtu pjesë e marveshjes, pohoj aleatja e Navalny. Ajo shtoi se negociatat ishin në fazën përfundimtare më 15 shkurt, të nesër me Navalny vdiq në qelin e ti në kolonin e burgut në Siberi, ku përmbahej me një dënim 19 vjeçar për akuza që shieshin gjërësisht si të motivuara politikisht. Si pasaj, negociatat për një shkëmbim të të burgosurve kishin nisur prej 2 vjetësh. Zyrtarët e burgut thanë se 47 vjeçari Navalny ishte ndjerë keq pas një shëtitjeje.